Haleluja, Zoti është i mirë, gjithmonë Zoti është i mirë, dhe kjo nuk ndryshon, pavarësisht përvojave tona, situatave ku ne ndodhemi, Zoti është gjithmonë i mirë. Ai asnjëherë nuk ndryshon, natyra e tij është e përjetshme. Ai është dashuri. Zoti është dashuri. A ka më mirë se sa një përshkrim i tillë për Perëndin tonë që ai është dashuri. Haleluja. Dhe nuk ka forcë më të madhe se dashuria e Perëndis. S'ka asgjë më të fuqishme se kjo dashuri. Haleluja. Ajo na solli në mbretërinë e tij, ajo na shpëtoi. Amen. Haleluja. Për shkak të dashurisë së tij të madhe, ai dërgoi Jezusin. Haleluja. Kështu që ne jemi fëmijë të dashurisë. Amen. Ka disa fëmijë që kështu e keni parasysh lindin jo me plan, pa plan, po ne jemi të planifikuar nga Zoti. Haleluja. Ne jemi në këtë planet të planifikuar nga Perëndia, edhe ne jemi, haleluja, produkti dashurisë së tij. Amen. Ai na do shumë. Haleluja. Këto 3 javë unë kam vendosur që të flas në lidhje me financat, sepse kjo ka qenë diçka që Zoti ka vendosur në zemrën time, dhe jo që jemi keq me financa kish. Edhe duhet ju shtym tani, jepni për Zotin, absolutisht jo, edhe nuk duhet të predikojmë bazë problemeve që shohim në kish, por duhet të predikojmë bazë të gjërave që Zoti zbulon. Amen. Haleluja, lavdi Perëndis. Edhe ti kur ju flet njerëzve, duhet ju flasësh për Zotin, atë çfarë Zoti është për ta, jo çfarë ti do që ai të jetë për ta. Haleluja. Amen. Nga njëherë kur vi në kish, nga që dëgjoj shumë gjëra, dëgjoj edhe nga njerëzit gjëra, edhe tundimi është që dëgjova këtë, duhet predikoj për këtë. Dëgjova këtë, duhet predikoj për këtë. Edhe shpeshherë duhet i them edhe vetes që Tomar, ti nuk po shkon me prediku për problemin e filanit ose problemin e këtij tjetrit, po ti po shkon me prediku atë çfarë Zoti do që ti të predikosh. Amen. Sepse nëse unë predikoj sa herë që dëgjoj problemet e juaja, atëherë predikimet do ishin kështu lëmsh, sepse sa probleme ka njerëzit, nuk mund të predikosh për problemet e tyre, por prediko për zgjidhjen. Amen. Si tha njëri, tha përgjigjja për çdo problem që ke është Jezusi. Nuk është kjo se ajo, është Jezusi. Ai është zgjidhja e problemeve, sepse ai është Perëndia. Haleluja. Amen. I thoni atij që keni afër, zgjidhja e problemit tënd sot është Jezusi. Amen. Kështu që nuk ka ndryshuar. Amen. Nuk ka ndryshuar zgjidhja. Zgjidhja është e njëjtë. Problemet mund të jenë shumëta, por zgjidhja është e njëjtë, gjithmonë e njëjtë. Jezusi është zgjidhja. Është ajo kënga Jezusi është përgjigjja për këtë botë sot, për mbi të s'ka tjetër, Jezusi është Zot. Shumë e bukur është kjo kënga, pëlqen. Ai është përgjigjja. Çfarë do lloj problemi, ai është përgjigjja. Por brenda Jezusit ka dhe përgjigje specifike, kjo është përgjigjja e përgjithshme. Po kur ti e takon Jezusin, ai ka zgjidhje specifike për situatat e çdo personi. Edhe nëse keni vënë re, Jezusi kur i përgjigjet njerëzve për problemet që ata kanë, nuk ka një përgjigje shablon që kështu tekstualisht e njëjta gjë për çdo. Jo. Njëri i thotë bëje këtë, tjetri thotë bëje këtë, Tjetri i thotë le të themi shtrije dorën, njeriu që kishte dorën e tharë, i thotë shtrije dorën, Tjetrit merr balt, merr dheu nga toka, pshtyn to, bën balt dhe vendos në sy. Tjetri vjen e prek nga mrapa cepin e rrobës së tij. Domethënë, zgjidhja është e ndryshme për çdo person. Do thotë Perëndia ka një zgjidhje specifike për problemin ton. Dhe ajo nuk është e njëjtë me secilin tjetër, sepse ne jemi unik dhe Perëndia na trajton në mënyrë unike secilin prej nesh. Haleluja. Kështu që kisha nuk ka problem financiar, prandaj mos u shqetësoni, nuk po flasim për këtë arsye. Por, duke ditur që ne mund të hasim në probleme financiare personalisht, atëherë është shumë mirë të dimë çfarë Zoti thot për financat, çfarë Zoti kërkon që ne të bëjmë, çfarë Zoti ka mësuar njerëzit përgjatë shekujve, sepse ne nuk e kemi shpi krishterimi. Krishterimi ka mbi 2000 vjet që është në ekzistencë, edhe fjala e Zotit ka më shumë se 2000 vjet që është në ekzistencë. Haleluja, sepse krishterimi erdhi pas Jezu Krishtit, por ne e dimë që fjala e Zotit ka qenë dhe para se Jezusi u mishrua dhe erdhi në tokë. Amen. Kishte shumë njerëz që kanë jetuar para Jezusit që kanë besuar te i njëjti Perëndi. Haleluja, Perëndia i Biblës. Amen. Dhe javës që shkoj, unë theksova disa gjëra, thjesht po bëj një përsëritje të shkurtër që
saher që ne vendosim Perëndin përpara financave tona, atëherë ai do të siguroj që neve të mos na mungoj asnjë gjë që ne kemi nevojë. Pra Perëndia ka premtuar të plotësojë nevojat tona. Jo gjitha dëshirat, sepse dëshirat dhe nevojat janë gjëra të ndryshme, por nevojat tona Perëndia ka premtuar që do t'i plotësoj, edhe duke qenë që ai është një Zot i mirë, gjithmonë na jep më tepër se çfarë ne kërkojmë ose edhe mund ta imagjinojmë. Perëndia është Perëndia i bollëkut, edhe ai gjithmonë siguron më tepër se mjaft për ne. Amen. Haleluja. Gjithashtu theksuam që ne du të arrijmë në atë pikë ku i themi Zotit që ti je zotruesi 100% të financave të mia. Ti zotron 100%. Amen, sepse nga njerë besimtarët kapen sa du t'ja Perëndis 10% apo sa përqend nuk është kjo pyetja kryesore. Pyetja kryesore është, a është Perëndia zotruesi i gjithçkaje që ti ke? Se nëse është zotruesi i gjithçkaje që ti ke, atëherë ai zotron dhe kuletën tënde. Por nëse Perëndia nuk është zotruesi i gjithçkaje që ti ke, atëherë Perëndia nuk zotron as kuletën tënde, as një gjë tjetër, okay? Kështu që duhet arrijmë në një pikë, ashtu si vendosim që Jezus ti je Zot i jetës time, duhet arrijmë në atë pikë ku themi Jezus ti je Zot i financave të mia. Do thotë që për çdo financë që kam, unë të pyes ty Zot, çfarë duhet të bëj me këtë? Haleluja. Edhe kjo në fakt të çliron nga shumë bara në vendimet financiare, kur ti e pyet Zotin për çdo blerje që bën, amen. S'ke nevojë të bësh blerje impulsive, thjesht sepse po shikon në Temu dhe është 200 lekë, kjo nuk do thotë që duhet ta blesh. Okay? Ose ai të thot blej 4 produkte dhe t'jap edhe 4 falas, ti ndoshta ato 4 produkte s'ke nevojë, edhe ato 4 tjera s'ke fare nevojë, okay? Kështu që thjesht sepse është aty nuk do thotë që është për ty, po kur ti e pyet Zotin, atëherë ti e merr përgjigjen. Kurse pyet Zotin, atëherë Temuja bëhet lojë për ty. Amen. Ja, një përdorues i sinqert. Ju të tjerët që e përdorni dhe si sinqert, thoni amen se s'po ju pëlqen. Por duhet jemi të kujdesshëm nëse ne nuk ja kemi dorëzuar 100% financat Perëndis, atëherë gjithmonë është tendenca që ti keq përdorim financat tona. Po kur ne e dim që po Zot, gjithçka që un kam është e jotja, atëherë do jemi të kujdesshëm si përdorim edhe lekun më të vogël, et mos flasim për lek në shumë më të madhe. Dhe pastaj morëm shembullin e Zakeut, edhe e tham që shpeshherë kjo histori ngatrohet me gjatësinë e trupit Zakeut, edhe s'ka lidhje me këtë, por ka lidhje me atë që kur Perëndia hyn në jetën e dikujt, patjetër prek botën financiare të atij personi. Është e pamundur që dikush të lindë sërish edhe financat e tij të mos preken nga Perëndia. Është e pamundur. Edhe kjo histori pikërisht tregon e zbulon këtë kur Jezusi thot edhe ky qenka biri i Abrahamit. Abrahamin e kemi pa, ai është heroi i besimit, është ati i besimit dhe ne quhemi bijtë e Abrahamit me anë të besimit e Jezu Krishti. Dhe çfarë do thotë të jesh një bir i Abrahamit? Unë sa do flas vetëm për financa, duke qenë që Abrahami ka qenë njëri shumë i pasur, okay? Dhe ai vetë thotë që këtë pasuri i ia dha Perëndia, okay? Kështu që ka disa gjëra që ne duhet t'i shikojmë. Unë kam dëgjuar, duke qenë që kam shumë vite në Zotin, kam dëgjuar lloj-lloj mësimesh në lidhje me të dhënit, në lidhje me të dhjetën, në lidhje me ofertën, kështu që nuk është hera e parë për mua këtë çfarë po dëgjoj. Por un kam arritur në një kuptim se nganjëherë njerëz na pyesin në kish kur vinë, çfarë ju besoni për të dhjetën, si e shikoni të dhjetën, edhe un dua thjesht të qartësoj se si ne në këtë kish shikojmë të dhjetat dhe ofertat që Zoti i përmend në fjalën e tij. Tek Zanafila, kapitulli 26, vargu 5 thotë kështu: Abrahami i u bind zërit tim dhe respektoi urdhrat, urdhrimet, statutet dhe ligjet e mia. Do të thotë ky është një varg që e shpjegon pak a shumë Abrahamin se çfarë personi ishte. Abrahami ishte një person që kishte parime të perëndishme. Nuk është një person që nuk e njihte Zotin. Nuk është një person që i doli Perëndia në vizion dhe tha, tani po besoj në ty. Jo, Perëndia e kishte zgjedhur Abrahamin
dhe përmes të tij ai do të krijonte një popull, edhe është e pamundur që përmes njeriu të tillë që Zoti mos e mësonte këtë, që do ishte mësuesi i krejt këtij populli që po vinte pas tij. Do thotë ky do ishte në farë mënyre imazhi kryesor nga cilët gjithë Izraeli do të merrte mësimet. Okej? Kështu që ky do ishte nxënësi i parë i Perëndis në një farë mënyrë. Edhe këtë Perëndia do ta mësonte mirë që ky t'ja mësonte tjerëve çfarë ata duhet bënin. Kështu që gjithçka që shikojmë tek Abrahami, jeta e tij, shembulli që ai jep, sakrificat e tij, përkushtimi i tij ndaj Zotit, lutjet e tij, okay? Krejt këto na mësojnë që edhe ne duhet jemi të tillë nëse vërtet jemi bijtë besimit ose bijtë Abrahamit. Pra, Abrahami pas ka qenë një person që ka respektuar urdhat e Perëndis, urdhrimet, statutet dhe ligjet e Perëndis. Edhe fillon me këtë që Abrahami i u bind zërit tim. Abrahami i u bind zërit tim. Tani ky zë është i njëjti zë që edhe ne e dëgjojmë sot, sepse është Perëndia, po flet këtu, zëri tim është zëri Perëndis. Jezusi tha, delet e mia dëgjojnë zërin tim. Abrahami ka dëgjuar zërin e Perëndis edhe ne sot e dëgjojmë të njëjtin zë. Kështu që ky zë nuk mund të thotë diçka ndryshe sot, edhe nesër ta ndryshoj, sepse atëherë bie që Perëndia ndryshoka. Edhe Bibla thotë që Perëndia nuk ndryshon. Okej? Kështu që çfarë do të thonë njerëzit, gjithmonë ktheuni tek fjala e Zotit dhe shikojeni a thot Bibla kështu. Nëse Bibla nuk thot kështu, sepse për disa njerëz kur flasim le të themi për dietat dhe ofertat, thotë kjo ka qenë djatën e vjetër, sikur Perëndia e djatës vjetër s'është Perëndia e djatës së re, sikur janë dy perëndi. Kjo është rrezik i madh me thonë që kjo ka qenë djatën e vjetër dhe s'është më djatën e re. Do thotë Perëndia pas ka ndryshuar. Perëndia nuk ndryshon. Edhe parimet e tij janë të përjetshme, okay? Dhe disa nga këto parime ne i kemi shumë të qartësuara në fjalën e Zotit. Një gjë tjetër që Bibla thot në lidhje me Abrahamin është që Perëndia e zgjodhi Abrahamin që ai t'i mësoj fëmijët e tij ta ndjekin rrugën e Zotit. Dhe këtë do ta shikojmë edhe më vonë në fjalën e Zotit. Dhe nëse dikush do të na mësoj që gjithçka i përket Zotit, nëse dikush do ta jepte këtë si mësim, Abrahami është shembulli parësor i kësaj gjëje. Si e dim ne kur e ofroi birin e tij Isakun? Kush prej nesh do të ofronte fëmijën e vet në bindje ndaj Perëndis? Perëndia, se për Abrahami duke qenë që është i pasur, çfarë ishte më e shtrenjta për të? Fëmia. Ai kishte 300 shërbëtor. Ai kuptoni se sa i pasur ka qenë? Çfarë ishte më e shtrenjta? Nuk ishte pasuria fizike, ishte fëmia. Edhe Zoti ja kërkoi pikërisht atë. Edhe ai tha për ty Zot, unë do ta bëj. Edhe ne dim që ai e bëri, edhe pse arriti në momentin derisa më janë ngul thikën, ai e ka bën zemra atë gjë, se Bibla e thot, ai e pa fëmin të vdekur edhe Zoti me fuqi me ringjall çat fëmijë edhe nëse e kishte vraj vet. Do thot, nëse ka dikush në këtë univers që mund me na mësu neve që gjithçka i përket Zotit, gjithçka është Abrahami. Është Abrahami. Nëse dikush vjen e thot, a du të më jap 10% në Zotit, ti thuj, çfarë niveli është ky? Hala se pas ke taku Abrahamin. Një shumë keq. Tako rinja 2 minuta, pi një kafe me Abrahamin, edhe kuptoje që jo 10% more, gjithë shka që ke, edhe jo vetëm financa, po edhe shpirti, trupi, gjithë qenja jote, është e Zotit. S'ka tjetër kuptim, se vëdo me shku të Zotit nëse ti si përket ati. Qa do me bon parajs ti? Me lutë futbol? Jo. Qa do me parajs ti nëse gjithë shka që ti ke nuk i përket Zotit? Qfar po kërkon me shku të Zotit atëra? Kështu që Abrahami është shembulli i përsosur i dikujt që është gati, jo mia je, po ja ka dhënë gjithçka Zotit. Gjithçka ja ka dhënë Zotit. Tani disa thonë po, mirë, Isaku, pas Abrahamit lindi Isaku, okay? Isaku nuk e shikojmë në Bibël që jep të 10-ën, për shembull. Se Abrahami e dim është shembulli që e jep të 10-ën, edhe unë gjithmonë i them besimtarëve kur kishave tjera kur na thonë që pastor, por
e 10 është pjesë e ligjit, Mojsiut. Unë them jo, Abrahami ka dhoni pari, kështu që Abrahami është jashtë këtij ligji, ligji ka ardhur pas Abrahamit, kështu që nuk e ndjek ligjin. Unë e ndjek atë që është ati i besimit tim. Okay? Atë që Zoti ka caktuar si shembull për besimin tim, atë e ndjekun, nuk e ndjek ligjin e Mojsiut. E ndjek mas pari atë që Perëndia ka caktuar për atin e besimit, atë që Perëndia e quan mik të Perëndis, atë që Perëndia e zgjodhi që ta dëgjoj zërin e tij dhe t'i mësoj fëmijëve të vet çfarë më bëu dhe ne shikojmë këtu që nuk ka një vend në Bibël ku thuhet që Isaku e dha të 10-ën. Tani më thoni mu, jo, thjesht mënyrë është pyetje domethënë që na bën me reflektu pak. Kush ishte ai që Abrahami e çoi me fliu? Kush ishte? Ishte Isaku. Ishte Isaku. Ja e ka ditë Isaku çfarë do me thonë me dhonë gjithçka Zotit. Ja s'ka na njeri gjallë që mund me ditë ma mirë se çfarë do thot ja për gjithçka Zotit. Sa ju shtri aty, ai ishte gati, edhe ai e kuptoi që babi, ti do më ofrosh mua, se e pyeti ku është qengji. Edhe s'ka, je ti. Okej. Domethënë ja, ai ka di çfarë do të thonë jep gjithçka Zotit. Ndoshta jo 10%, po Isaku i ka thonë 100% Zotit. Edhe pse nuk është e shkruar, por jam i sigurt që atë leksion se ka haru kur që nga Abrahami. Pastaj e shikojmë pas Isakut është Jakobi. Është një pjesë kur arrin tek një vend në ato udhëtimet e tij pasi kthehet nga Labani, nga daja që ishte një mashtrues, një hajdut i keq. Kur arriti në këtë pikë që do kthehet te shtëpia e babait vet, atëre ai thotë që nëse ti më mbron mua, nëse ti siguron për mua, unë do të jap ty të 10-ën e gjithçka që kam, thot Jakobi. Tani ku e mori ai këtë mësim të 10-ën e gjithçkaje? Po të mos e kishte mësuar nga gjyshi i tij ose edhe nga vet baba i tij, sepse tani këto histori që ne po i përmendim është e pamundur, unë mbaj mend babai im gjithmonë mi tregonte historitë e aksidenteve o gjërave që i ka kaluar kur ka qenë i ri. Unë i di ato gjëra që ai ka kaluar kur ka qenë i ri ose kur ka qenë fëmijë. Për shembull që një herë ka kap korrenti edhe ka, domethënë ka humbur ndjenjat, pastaj gjyshim është dashur të gropos dheun, ta fus në dhe që ti hiqet ajo elektriciteti që ai të merrte veten. Domethënë këto janë histori që babi mi tregonte kur unë isha fëmijë, edhe unë e mbaj mend. Tani mendojnë që Abrahami dhe Isaku si kanë tregu Jakobit çfarë histori kanë pas me Zotin, se atëherë s'ka pas internet, s'ka pas televizor, s'ka pas mi kallzu diçka tjetër, përveç se ato që ka përjetu vet. Se sot ne themi e pash këtë video, e pash këtë këngë, e pash këtë, atëherë s'ka pas me pa diçka, përveç se që ka përjetu vet. E ndoshta e ka thonë 100 herë. Isaku më t'ja ka thënë Jakobit, kur jam kohën fëmijë unë, ti je mirë, po mu mori baba im, gjyshit, edhe më qoj atje në malin Moria, edhe më lidhi, edhe nxori thikën, tash imagjino fëmija kur e këshyra Jakobit, edhe babi ç'a ndodhi, edhe saj, desh me vra, edhe im që dhe tha, ndalo, këto ishin historit e jetës, amen, këto ishin historit që ata i tregonin njëri tjetrit. Kështu që fiksohen, sepse si mundet Abrahami t'i bindej fjalës Zotit që mësojnë i fëmijës urdhrimet ose rrugët, janë këto histori, këto janë urdhrimet e Zotit. Haleluja! Haleluja! Kështu që këto janë histori që janë mbartur, edhe nuk është çudi që Jakobi e përdor të njëjtën shprehje, gjithçka që kam do ta jap të 10-ën e tyre Zot. Edhe Zoti normalisht e plotson këtë pjesë në jetën e tij. Abrahami nuk ka qenë një person që nuk e ka njoft Jezusin. E dini Jezusi e përdor këtë shprehje, po të ishit bitë Abrahamit, ju do bënit këtë dhe këtë. Po të ishit bitë Abrahamit, ju nuk do gënjenit, për shembull, thot. Do ta donit vërtet, do më donit mua, ju thot në një rast Jezusi. Po të ishit bitë Abrahamit, nuk do më vrisnit mua, ju do më donit mua, po të si jeni bitë Abrahamit, bitë djallit, i thot, se donit më vrisni. E kuptoni, pra Jezusi gjithmonë kur flet me farisejnë, në fakt i drejtohet shumë për Abrahamin, sepse ata mbureshin, Abrahami është aty hyn, ha? Edhe Jezusi thotë, Abrahamin ka pa mua, është një varg tek Gjoni 8, vargu 56, thotë kështu Jezusi, Abrahami aty juaj, ngazlloi në shpresën që të shihte ditën time, e pa dhe u gëzua.
e pa dhe u gëzua. Do thot, Abrahami e dinte që Jezusi do vinte, haleluja, do vinte në tokë dhe do shpëtonte njerëzimin edhe u gëzua për këtë. Abrahami nuk është njeri që se njihte Jezusin. Por për fat keq ata njerëz në kohën e Jezusit nuk e njihin Abrahamin. Nuk e njihin Abrahamin. Ata mendojnë që Abrahami është thjesht një figurë historike dhe nuk e studionin jetën e tij, që ai është një figurë jo vetëm historike, por është një person që e adhuroi dhe ju bind Zotit dhe ndoqi Perëndim me gjithë qenien e tij. Dhe tek Gjoni 8:39 Jezusi thot kështu, kur farisejt ju përgjignin thanë, "Aty është Abrahami." Jezusi i tha, "Po të ishit bijtë Abrahamit, do të bëni çfarë? Veprat e Abrahamit. Veprat e Abrahamit do t'i bënit ju, nëse do ishit bijtë e Abrahamit. Po një nga këto vepra, se veprat janë të shumta në jetën e Abrahamit, një nga këto vepra është në fushën financiare, që Abrahami dha të 10-ën Perëndis. Dha të 10-ën Perëndis. Okej, dhe kjo bëhet në kohën kur jep Melkisedekut që përfaqësonte priftin e shumë të lartit Perëndi. Okej? Tek Zanafila 18 vargu 19, Perëndia thot kështu, "Unë në fakt e kam zgjedhur, flet për Abrahamin, e kam zgjedhur me qëllim që të urdhroj bijtë e tij dhe shtëpinë e tij të ndjekin pas tij rrugën e Zotit." Pra Zoti e zgjodhi Abrahamin, jo vetëm për veten e tij, por thot që të urdhroj bijtë e tij dhe shtëpinë e tij të ndjekin pas tij rrugën e Zotit, duke zbatuar drejtësinë dhe barazinë në mënyrë që Zotit mund të plotësoj premtimet që i ka dhënë Abrahamit. Pra, thirrja e Abrahamit nuk pas ka qenë thjesht për qenë një shembull i një besimtari, por ka qenë që ai të mësoj bijtë e tij dhe shtëpinë e tij të ndjekin rrugët e Zotit. Pra jeta e Abrahamit na mëson për shumë gjëra si ne të ndjekim rrugën e Perëndisë. Dhe ne sot po flasim thjesht për financat, por te Abrahami ne mund të ndjekim shembullin e besimit, që ai besoi Zotit për pas fëmijë në një moshë kur fizikisht nuk mundesh me pas fëmijë. Pra ai besoi dhe Zoti e plotësoi këtë gjë në jetën e tij. Haleluja. Haleluja. Abrahami ka shumë leksione që të marrim nga jeta e Abrahamit. Por në këtë rast po flasim thjesht për financa, duke qenë që është një temë shumë e rëndësishme në jetën e besimit tonë. Sepse financat, njerëzit e dinë për financa bëjnë gabime trashanike. Njerëzit për shkak të financave neglizhojnë familjen, për shkak të financave neglizhojnë martesën, për shkak të financave mund marrin vendime që mund të kushtojnë shumë, futen në burgje apo jo. Vrasin njerëz për shkak të financave. Çka s'po ndodh sot? Bibla e thotë që lakmia për para është rënja e gjithë këqijave. Kështu që paraja nuk është një gjë e keqe, por lakmia për të është gjë e keqe. Se paraja vetëm amplifikon natyrën brenda teje. Paraja nuk është as negative, as pozitive. Paraja është thjesht një mjet që amplifikon natyrën tënde të vërtet. Edhe paraja reflekton kush ti je në të vërtet. Çfarë ti bën me paratë e tua, tregon karakterin tënd, zbulon kush ti je. Nuk është diçka tjetër, është thjesht një mjet për zbuluar natyrën tënde. Tani, ku ishte gabimi i farisejve, sepse në dhjatë, flasim tani për Jezusin, a jetonte në kohën e dhjatës së re, normalisht, por a jetonte në Izrael. Dhe farisejnë dhe saducejnë ishin fetarët që përfaqësonin Perëndin. Ata ishin njerëzit që kur tjerët pyesin për Zotin, duhet shkonin tek ata. Kështu që ku ishte gabimi i tyre? Pse Jezusi gjithmonë i korrigjonte ata? Sepse ata kishin problem me qëndrimin e zemrës së tyre. Ata nuk kishin problem me anën praktike të së ligjit, po kishin problem me qëndrimin e zemrës së tyre. Dhe këtë e shohim te Luka kapitulli 18, te vargu 11 deri në 14, është historia që tregohet thot kështu, fariseu thot rinte në këmbë dhe lutej në vetvete kështu: O Perëndi, të falenderoj që nuk jam si njerëzit e tjerë, grabitçart, pa drejt, kurorshkelës dhe as si ai ta gramledhës, kur flet Jezusi për lutjen e dy personave që shkojnë te tempulli, edhe merr shembull një fariseu dhe një mëkatar. Jezusi shpesh merrte farisein si shembull. Okej? Dhe thot këtu, ky fariseu çfarë bënte? Thot, fillon, unë nuk jam si ky, nuk bëj këta, nuk bëj këta, nuk bëj këta. Unë thot, agjeroj 2 herë në javë dhe paguaj të 10-ën e gjithçka që kam.
Ndërsa ata gramleci, thot rinte larg dhe as që guxonte të çonte sy drejt qiellit, por e rrihte krahrorin e vet, duke thënë: "O Perëndi, je mëshirshëm ndaj meje mëkatarit." Edhe unë po ju them, thot Jezusi, se ky dhe jo tjetër, pra jo fariseu, u kthy në shtëpinë e vet i shfaqsuar. Okej. Tani ku qëndron problemi këtu? Nëse analizojmë këtë pjesë të shkrimit, problemi që Jezusi po thot ka të bëjë me qëndrimin, jo me veprat që ky person po bën, sepse edhe ky ta gramleci nuk ishte shumë më i mirë për gjërat që ai po bënte, por thjesht qëndrimi i zemrës. Njëri po pendohet, tjetri po krenohet. Njëri po pendohet, tjetri po krenohet. Dhe normalisht çfarë thot Bibla? Perëndia kundërshton krenarët dhe i jep hir të përulurve. Shumë e qartë me kuptu. Por Jezusi këtu nuk po e korrigjon këtë fariseun për të dhjetat që ai jep, për agjërimin që ai bën, nuk po e kundërshton, po ne e dimë çfarë Jezusi ka thënë më përpara, që kur ti agjëron, mos lejo që të tjerë të dinë që ti po agjëron. Ti nuk mund të vish para Zotit dhe ti bish tupant aty dum po agjëroj dum, se kjo s'ka vlerë, humb gjithën pastaj. Kur të gjithë e marrin vesh, iku shpërblimi. Nuk është këtu ajo çfarë Zoti po na mëson. Zoti po thotë, bëje gjërat për mua në fshehtësi, edhe shpërblej ty publikisht. Dhe një gabim tjetër, që edhe sot ekziston kjo në mendjen e shumë njerëzve në botë, është shprehja që ai thot. I thot Zotit, agjëroj 2 herë në javë dhe paguaj të 10-ën e gjithçka që kam. Tani gabimi trashanik në këtë rast është që ti asnjëherë nuk mund të thuash unë po shkoj le të themi te tempulli i Zotit se duhet të paguaj të 10-ën, sikur Perëndia ka hap kasën aty dhe hajde paguaj tani që të hysh këtu, paguaj biletën. Absolutisht jo. Ne nuk paguajmë të 10-at në kish. Ky i kishte kap mrapsht. Edhe në fakt edhe në kishat në kishat anglisht folse, përdoret kjo shprehje që është shumë e gabuar, pay the tithe. Do you pay the tithe? A e paguani të 10-ën? Kjo është pikërisht nga kjo. Domethënë që është tamam teologji e gabuar që Perëndia e kundërshton. Ne nuk mund të themi që Abrahami pagoi të 10-at, Abrahami dha të 10-at. Jakobi i dha të 10-at. Nuk mund t'i paguajmë të 10-at sepse s'kemi këtë urdhërim nga Zoti. Ne kemi privilegjin që t'japim të 10-ën, po jo që të paguajmë të 10-ën, sepse ne s'po e blejmë Zotin. Ne nuk mund ta blejmë Zotin me 10-at tona ose me ofertat tona. Ne s'mund të blejmë, ai është i pableshëm. Amen? Kështu që kur dikush thotë çka a paguani diçka në kish, ne s'mund të themi po e paguajmë 10-ën, sepse do jemi si ky fariseu. Kështu që gabimi që Perëndia po korrigjon këtu është qëndrimi i zemrës. Sepse normalisht gjithçka që japim Zotit duhet japim me një zemër nderuese, me një zemër që adhuron atë, me një zemër falënderuese. Ndryshe oferta e 10-a jo nuk pranohet. Është diçka e papranueshme në sytë e Zotit. Pra, unë nuk i paguaj asgjë Perëndis. Unë i jap atij sepse unë besoj që 10-a i përket atij. Prandaj ja jap. Është diçka, e ke parasysh kur të përket diçka ty, nuk është e imja më. Unë nuk mund ta mbaj më sepse të përket ty. Ne themi gjithçka po më jep Zoti, okay? Atëherë Zoti thotë kjo më përket mua. Atëherë ne ja japim, ja kthejmë atij atë çfarë ai na ka dhënë neve. Te Mateu 23:23 është prapë e njëjta gjë me farisejt, normalisht. Jezusi korrigjon dhe thotë: "Mirë ju, skrib dhe farisejt hipokrit, ju llogaritni të 10-ën e mëndrës, të koprës dhe të barit të gjumit dhe lini pas dore gjërat më të rëndësishme të ligjit, gjyqin ose drejtësinë, mëshirën dhe besimin. Këto gjëra, thotë Jezusi, duhet i praktikoni pa i lënë pas dore të tjerat." Pa i lënë pas dore të tjera, thotë, këto duhet i praktikoni, drejtësinë, mëshirën, haleluja, besimin, por nuk duhet i lëni pas dore të tjera. Çfarë do thotë të lësh pas dore diçka? Kur lën pas dore diçka, fjalori thotë, është që nuk kujdesesh për këtë gjë. Kur ti lë diçka pas dore, do thotë ti nuk kujdesesh për këtë gjë. Këtë thotë fjalori shqip. Pra, e 10-a është diçka që ne duhet kujdesemi për të.
që ta përmbushim atë gjë që Perëndia ka kërkuar në fjalën e tij. Dhe unë personalisht dua të ndjek se njerëzit thonë pse kërkuan në dhjetën e re nuk urdhërohet në mënyrë specifike që t'japim të dhjetën. Unë nëse shkojmë me këtë lloj pyetje për çdo gjë që Perëndia do që ne të bëjmë, nuk ka fund. S'mush me gjetë gjitha gjërat. Por ne ecim në bazë të parimeve që Biblia tashmë i ka zbuluar. Nuk mund të, domethënë çdo teologji duhet themelohet mbi atë që është e shkruar, jo në gjëra që ne hamencojmë, pse se ka bëu këto, pse se ka thonë Zoti kështu, pse se ka bëu. Tani kultura në cilën Jezusi po jetonte, çfarë ishte? Ishte kulturë hebraike. Ata ishin plotësisht të njohur me ligjin. Kë po korrigjon Jezusi këtu? Njerëzit që e jepnin të dhjetën. Nuk po korrigjon njerëz që s'kan lidhje me dhjetën. Neve çfarë thot? Neve u shartuam në pemën e ullirit. Ne jemi pema e ullirit apo jo? Domethënë Izraeli ishte që nga fillimi deri edhe sot, ishte ende plani i Zotit. Ne u futëm në atë çfarë quhet Izraeli i Zotit, apo jo? Dhe ne çfarë do bëjmë? Ne nuk do të ndryshojmë tani me qindra vjet të mësimeve të Zotit, tani edhe në dhjetën e re, jo mo Zoti ka ndryshuar për financat, s'kërkon kur gjë për financat tona. Hey, I'm sorry, e ke ka pak mrapsht. Jo, se Perëndia nuk ka ndryshuar, është i njëjti Perëndi. Jezusi po i korrigjon këta i thot, okay, ju jepni dhjetën e gjërave që janë erza, janë shumë, gjëra më minimale po jepni dhjetën, po thot, hey, po keni harruar gjën më të rëndësishme. E normalisht dhjeta nuk është gjë më e rëndësishme në Bibël. Është drejtësia, shenjtëria, besimi, dashuria. Këto janë gjëra të rëndësishme, por ama nuk mund neglizhojmë ato gjëra që thot Zoti, po dhe këto janë të rëndësishme. Nuk janë aq të rëndësishme sa këto, por në botën financiare e dhjeta është e rëndësishme. Se çliron diçka në jetën tonë financiare, sepse ne në tokë nuk po jetojmë thjesht me ajër, ne punojna. Ne djersisim, apo jo, ne duhet shkojmë në punë, duhet punojmë 8 orë, ose sa orë punon në ditë, ti lodhesh për ato lekë, edhe që ato lekë të jenë të bekuara, të shpenguara, duhet edhe ato të nënshtrojnë ligjit Perëndis. Amen? Nëse nuk i nënshtrojnë ligjit Perëndis, çfarë? Do bëhemi sklever të sistemit të kësaj bote, ku gjithçka që ti fiton me djers. Por Perëndia na ka çliruar nga kjo, jo gjithçka me djers, po do ketë edhe hiri i Zotit që do punojë në jetën tënde, që ti të marrësh më tepër se çfarë ti mund të kesh aftësi, edhe fizike ndoshta të kesh aftësi intelektuale, Zoti të ha dyer, amen, që ti të kesh punën e duhur, që të kesh sukses në punë, edhe pse ndoshta edukimi është i njëjtë për gjithë ato të punonësit, po ti je më i favorizuar pse? Se ke ecur në ligjet e Perëndis dhe financat e tua janë nështruar Perëndis dhe do bekohet. Sepse do ketë një dallim mes atij që beson dhe atij që s'beson. Por kur ky që beson i bindet Zotit, se kur ky që beson nuk i bindet e Zotit, atë nuk mund të ketë dallim pastaj. Do jetë një lloj si ai tjetri. Ky është besimtar, po i pabindur, e ky është jo besimtar, është më shumë i pabindur. Po dytë janë pabindur. Dhe të dytë nuk e marrin bekimin e Zotit. Kështu që Jezusi i tha, nuk po ju çortoj për të dhjetën, po ju çortoj për qëndrimin e zemrës. A për atë që ju jepni dhjetën, vazhdoni. Nuk ka asnjë koment, thot mos e le pas dore këtë gjë, por ama më e rëndësishme është që ti të ecësh në drejtësi, në mëshirë, në besim, kjo është shumë e rëndësishme, amen? Sepse nëse nuk e bëjmë edhe të dhjetën kur ne i japim Zotit, nëse nuk e bëjmë me besim, nuk pranohet. Nëse nuk e bën me gjithë zemër, se besimi me zemër funksionon, apo jo, nëse nuk e japim me gjithë zemër, e jep sepse i detyruar, duhet i paguajmë dhjeta, sepse kështu thot pastori, atëherë ti ke kap mrapsht. Nuk thot kështu pastori, kështu thot Biblia. Kështu thot Biblia, nuk thot kështu pastori. Unë them kështu sepse unë e besoj për veten time, por askush ti nuk je i detyruar, askush nuk është i detyruar të japi të dhjetën në kish. Nëse e bën nga detyrimi, Biblia automatikisht të skualifikon nga bekimi, sepse edhe vetë fjala e Zotit thotë jo nga detyrimi. Dhënia nuk duhet bërë asnjëherë nga detyrimi, duhet bërë me gjithë zemër, nga përkushtimi dhe nga zbulesa që ti e kupton pse Zoti thot një gjë të tillë. Kështu që unë ju them njerëzve që thonë pse nuk ka shumë gjëra të shkruar në lidhje me dhënien e dhjetës në dhjetën e re, është sepse dhjata e re fillimisht ju drejtua kujt? Njerëzve që e dinin ligjin e Zotit. Ne jo hebrejt erdhëm më vonë, por ne do mësojmë nga kush? Do mësojmë nga hebrejt.
Ne do mësojmë fillimisht nga Jezusi. Amen. Billy Graham ka pas një thënie shumë të famshme, me të cilën ai njihet në gjithë botën, dhe thënia e tij ka qenë The Bible says. Biblia thot. Edhe shpesh në predikimet e tij ai përdor Biblia thot. Biblia thot. Edhe un kam thënien time të preferuar. Jezusi thot. Amen. Jezusi thot. Nëse Jezusi thot, mos i lëm pas dore këto gjëra, atëherë unë do ndjek Jezusin. Nuk do ndjek një teolog atje që thot ka ndryshuar Perëndia. Nuk do ndjek një teologji që thot kjo ka qenë vetëm kohën e dhjatës vjetër. Ma shpjego Abrahamin atëherë, ku s'ka qenë ligji, çka ka bëu Abrahami, ku e mori këtë ide të dhjetës, kush ja dha këtë ide? Sa ishte pagan si gjithë njerëzit e tjerë. Nuk është që ndonjë perëndi tjetër e kishte këtë lloj ligji, sepse kudo që shikon historitë e besimeve të tjera, nuk ka ndonjë libër tjetër që flet për të dhjetat. Ishte zbulesë direkte nga qielli. Haleluja. Kështu që neve e ndjekim këtë sepse është diçka që e kemi parë te Jezusi, e kemi parë te Abrahami, dhe duke qenë që jemi fëmijë të Abrahamit, ne do t'japim atë çfarë Abrahami dha. Unë besoj që dhjeta është vetëm pika e nisjes për një dishepull të krishterë. Është më e pakta që një dishepull i Krishtit i jep Zotit, sepse Perëndia normalisht ai zotron 100% të gjithçka që ne kemi ose nuk zotron asnjë gjë. Ati nuk i intereson vetëm 10%, por 100% e jetës tonë. Te dhjata e vjetër që mbaron me Malakian, ne shpeshherë kemi parë profetin Malakia kur kemi folë për ofertën ose dietë, dhe aty Perëndia thotë, unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Malakia 3:6. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Prandaj thotë ju bitë Jakobit nuk jeni konsumuar. Thotë jeni larguar nga statutet e mia, nuk i keni respektuar, ktheuni te unë dhe unë do kthehem te ju. E ata thonë, njerëzit thonë, si du të kthehemi? Dëgjoni me kujdes. Si du të kthehemi, thonë ata? Sepse ndoshta i kanë bërë të gjitha gjërat fetare në rregull, apo jo? Kanë shku në tempull, kanë ofru lavdrimet, lutjet e tyre, se në tempull njerëzit shkojnë dhe mu lut, jo vetëm me sakrifiku. Kështu që i kishin bërë këto gjëra, po kur vjen puna tek leku, ishin bërë kërnac. Nuk doni ta lëshonin lekun. Edhe Zoti thotë, më keni vjedhur gjithë. Thonë, si more të kena vjedhur? Thotë, një njeri do të vjedh Perëndin, megjithatë ju më vjedhni dhe pastaj thoni, çfarë të kemi vjedhur? Çfarë thotë Zoti? Të dhjetën dhe ofertat. Tani, nëse Samueli do vinte më thoshte, pastor, ti më ke vjedh, normalisht pyetja është çat kam vjedh. Ai mund thotë, më ke vjedh çantën. Tani, ju që e dëgjoni këtë bisedë, i bie që çanta është e ti, se ndryshe ai s'mund të thotë, më ke vjedh diçka që s'është e imja. Apo jo? Kështu që edhe Perëndia po i thot njerëzve, ju më keni vjedhur çfarë? Diçka që është e imja, se diçka që s'është e imja s'mund më vjedh, po diçka që është e imja më keni vjedh. Edhe çat kena vjedhë sot? Çfarë është ajo e jotja? Të dhjetë dhe oferta. Këtë e thot Perëndia, nuk po e thot pastori. Po thjesht po e qartësoj bisedën. Kur dikush thotë më ke vjedh, do thotë ke vjedh diçka që më përket, është e imja. Nuk po më vjedh diçka që s'më përket mua. S'mush me thonë, më ke vjedh diçka që e kom vjedh vet. Është diçka e imja. Edhe Zoti po i thot besimtarve në dhjatën e vjetër, sikur është ajo shumë vite më parë, jo është shumë afër kohës Jezusit. Okej? Të kena vjedh, okej? Edhe pasaj çfarë thot? Mallkimi ju ka qelluar, sepse më vidhni, po mbar kombi. Nuk po thot Perëndia, unë ju kam mallkuar. Tash, sepse njerëz kështu, disa predikuese përdorin që nëse ti se jep dhjetën, Perëndia ka me të mallku. Jo, Perëndia po thot, mallkimi ju ka qelluar. Mallkimi ju ka qelluar. Është ndryshe me thonë, ka me të mallku ty, e ndryshe me thonë, ka me trani mallkim. Pse? Sepse Perëndia, çfarë tha? Flasim në shkrimet e shenjta, kur i drejtohet Izraelit, i thot, unë vendos para juve bekimin dhe mallkimin. Unë e vendos para juve bekimin dhe mallkimin. Nuk thot unë po ju bekoj ose po ju mallkoj. Ai thot kjo është sistemi që unë kam krijuar. Ju jeni krijesat e mia, ju jeni në këtë sistem, s'keni sistem tjetër. Nëse doni me shpik një sistem tjetër, duhet me kon vetë Perëndi. Si tha ai shkencëtari kur po bënte lojë
i than, ishin mbledh ca shkencëtarë dhe po e vendosin loj Zotin që Zot, edhe ne mund ta krijojmë njeriu nga dheu. Edhe thot kjo është shaka. Zoti thot, hajde ta shohim çu ta krijojnë, dhe ata e marrin dheun edhe fillojnë me kriju njeriu, thot Zoti, gjeni dheun tuaj se kjo është i imi. Këtë e kam krijuar. Gjeni tuin. Ja, kështu i bie edhe kjo. Okej? Njerëzit shesin men, duan të bëhen si kur janë Zoti, po nuk janë Zoti. Ne kemi këtë sistem ku ne jetojmë. Ne jetojmë planetin tokë. Le që po lodhemi që njerëz në Mars, kot harxojnë lekët. Edhe le që kërkojnë edhe krijesa atje UFO-t nga jashtë, kot harxojnë lekët. Si thënë Ola Roberts kur e pyetën predikuesin tha, po nëse ka UFO atje lart në kozmos diku në hapësirë, çfarë do thoni ju? Ai tha, edhe nëse ka UFO dhe ato ka nevojë për Jezusin. Haleluja! Ja, kështu du t'ja kthejnë budallenjve, që lodhen tërkohë me gjithë diçka dhe s'lodhen me u çliru nga mëkati që i ka kap në çdo anë. Kështu që, ku ngela tani on? Te sistemi që Perëndia ka krijuar. Perëndia ka krijuar bekimin dhe mallkimin në këtë sistem. Edhe ai thot, nëse ti ecën sipas rrugëve të mia, bekimi ka me qëllu. Edhe do t'jesh i bekum, haleluja. Edhe kur del rrugës e ke parfumin e bekimit, haleluja. Po nëse s'më ndjek, atje lart është një lloj mallkimi që sa s'bjek, bjen poshtë. Pse? Sepse ne jemi trethuar me një botë frymërore. Nuk janë vetëm engjëjt e Perëndia, është djalli dhe demonët. Edhe ata nuk janë dembela, ata punojnë 24/7, se djalli s'ka pushim. Okej? Dhe çfarë bëjnë ata? Ata shikojnë. Kush nuk i bindet Perëndis? Këtu është dera e hapur, këtu më me vjedh, këtu më me shkatru, këtu më me vra, sepse dera është e hapur. Edhe mallkimi nga vjen nga i ligu. Ai është ai që e shtyn mallkimin në jetën tonë, e bën ma viziv mallkimin në jetën tonë. Perëndia thot mallkimi ju ka qelluar. Edhe pastaj edhe më poshtë thot për glabërusin, thot nëse ju i jepni, unë do ta çortoj glabërusin. Kush është ai që sjell mallkimin? Glabërusi, djalli. Edhe çfarë bëjnë të dhjetat tona dhe ofertat tona? Vendosin atë mburojën mbi jetën tonë financiare. Mbi në atë kohë ato kishin toka, nuk ishte shumë leku në pyetje, ishin hambaret e tyre, se jetonin ishin bujq, kjo ishte merreshin me bagti, merreshin me tokën, kjo ishte mënyra se si ai po flet, po në kohën e Jezusit kishte lek, njerëzit vinin ofronin para, nuk thot Jezusi ajo gruajve dha më shumë se gjithë të tjerë që dhan para, sepse njerëzit i konvertonin të mirat e tyre në para dhe vinin i ofronin te tempulli. Ka shumë gjëra që ne mësojmë nga mënyra se si fjala e Zotit thot. Por Perëndia nuk të mallkon kur ti nuk jep të dhjetat dhe ofertat. Mos e shiko asnjëherë, sepse i bie që pastaj nga frika unë du t'jap. Jo, vëllezër dhe motra, ne po jetojmë në një sistem në këtë planet që ka bekim dhe mallkim. Bekimi do na ndjek nëse ne ndjekim rrugët e Zotit. Por mallkimi është aty dhe do na godas sa herë që ne nuk i bindemi fjalës Zotit dhe kjo goditje vjen nga i ligu. I ligu përpiqet të na vjedh, na shkatroj, të na vras. Nuk do thot kjo që ne si të krishterë nuk do të përjetojmë vështirësi ose që mund të ndodhin gjëra të papritura ose smundja mund na sulmojë dhe kjo nuk është që nuk jemi të bindur sepse sulmet edhe vijnë. Pali nëse shikojmë letrën e Korintas se kishte jashtëzakonisht sulme për shkak të çfarë? Për shkak të zbulesave që kishte. Djalli nuk e linte rahat. Djalli kishte dërgu një demon ka stile me ndjek atë rrugë për rrugë për me pengu që ai predikonte ungjillin. Sa herë rahën, sa herë ania ju mbyt, sa herë e futën në burg. Do thotë kjo nuk po e marrim në këtë pikë, po flasim tani vetë Pali tha që Perëndia e pëlqen një dhurues të gëzuar. Amen. Perëndia e pëlqen, vetë Pali e tha. Pali ka jetuar një jetë të sakrificës, Pali ka punuar, Pali ka jetuar në Zotit dhe ka ndjekur këto parime që ne po flasim. A e dini ju, shpeshherë më bëhet edhe një pyetje tjetër. A e ka dhënë Jezusi të dhjetën? Tani nëse unë ndjek fjalën që Jezusi tha, unë nuk kam ardhur
për ta prishur ligjin, por për ta plotësuar ligjin e Perëndis, atëherë bie që sipas ligjit të Perëndis absolutisht Jezusi ka dhënë të 10-ën. Edhe kur njerëzit kthehen për ta sfiduar Jezusin, Jezusi thot, a ka dikush nga ju që mund të më kap në ndonjë mëkat që kam bërë? Farisejt do ishin të parë, po të kishin kap që s'te ka dhënë 10-ën. Se ata i dinin kush jep 10-ën aty te tempulli, ata që shërbenin ishin ata, kokat, Sanredini, ata e dinin kush jep, kush s'jep. E mund t'i kishin thënë Jezusit, po, këtë të diele ti nuk e dhënë të 10-ën, sepse e dim të kena pa, se Jezusi ka pas biznesin e tij. Deri në moshën 30 vjeç ai ka punuar si zdruktar, është pas moshës 30 vjeç ai filloi shërbesën, po deri në 30 vjeç ai ka dhënë të 10-at. Ai ka dhënë ashtu si ligji e kërkon, i ka dhënë të 10-at në tempullin e Perëndis. Kështu që këtë do ndjekim ne, a do ndjekim Jezusin, apo do ndjekim ca teolog që thonë jo Zoti ka ndryshuar, s'është më i njëjti. Jo Zoti i ka ndryshuar parimet, nuk i ndjek më ato djatës vjetër, sikur kemi një Zot tjetër tani në djatën e re. Kështu që unë dua që secili prej nesh të përforcohemi në atë çfarë fjala e Zotit thot, sepse fjala e Zotit është e pagabueshme. Perëndia, nëse vetë Jezusi përforcon diçka në djatën e re, edhe thot për atë gjë, atëherë edhe ne duhet ta kemi të fortë në jetën tonë këtë gjë. E 10-ta, oferta që ne i japim Zotit, nuk janë gjëra kryesore në jetën tonë. Është pjesë e jetës sonë me Zotin. Është pjesë e jetës sonë financiare me Zotin. Për këtë po flasim. Po jeta jonë me Zotin ka shumë gjëra që ne duhet të kërkojmë nga Zoti. Për shembull, të jetosh një jetë të shenjtë. Apo jo, është një gjë që ne duhet ta kërkojmë këtë në jetën tonë, që të jetojmë një jetë të shenjtë, të jetojmë një jetë për ulur. Kjo është një tjetër virtyt që duhet ta kërkojmë nga Zoti, të jetojmë një jetë për ulur. Por në fushën e financave duhet të jetojmë ashtu siç ai ka thënë. Jo siç unë dua. Domethënë po Zot gjitha gjërat, po kur vjen punë te lekë mos më prek. Jo. Ose njerëz thonë, pse jepni lekët kështu me pa të tjerët, që ta dinë të tjerët. Unë jam proja asaj që dikush duhet ta di që unë jam dhënës. Nuk është vetëm mes meje dhe Zotit, kjo është punë edhe e komunitetit. Dikush duhet ta di që ti je një dhënës i të 10-tave ose të ofertave të Zotit. Pse? Sepse nëse ne e marrim të dhënurit siç ishte në djatën e re, Bibla thotë që njerëzit atje vinin dhe ofrojnë të këmbë të apostujve. Kështu që i bie jo me zarf që shifusim ne, po gjithë ju dhe bashkë edhe unë, do të vim këtu të tregojmë sa lekë kena mi dhënë. Dhe gjithë me pa se sa lekë ne japim. Nëse e marrim në mënyrë biblike, jo pastar sa ashtu në Bibël. Jo çashtu është në Bibël. Në Bibël njerëzit jepnin ofronin në kishë, edhe gjithë e shikonin çfarë njerëzit ofronin. Edhe gjithmonë në djatën e re njerëzit kanë dhënë më shumë se 10-ta. Gjithmonë. Sepse fjala e Zotit thotë, ata shisnin shtëpi, ata shisnin pasuritë e tyre. A dini, le të themi ta marrim një shtëpi sot 2+1 këtu në Tiranë mund shkoj 200.000 ose 150.000. Nëse unë për shembull e shes shtëpinë time, mund shkoj le të themi 150.000, them unë, edhe të vi tani ti jap 150.000 këto. Nuk e di sa vjet duna me punu me heq 10 të 150.000-ve. I bien ja 30-40 vjet me punu, as do ishte e 10-ta, apo jo? Nëse do punoja një punë të rregullt që të arri, ndoshta edhe s'do ishte ashtu. Po e marr si shembull, apo jo? Por këta bënin këtë gjë, këta besimtarë shisnin pronat e tyre edhe sillnin në kishë më shumë se e 10-ta, më shumë se një ofertë. Kështu që këto janë shembuj që do t'i shohim për ata që nuk besojnë në të dhënien e 10-tës dhe ofertës. Çojini te këto shembuj, thuaj, ani, nëse ti s'beson te 10-ta, kur ka qenë hera e fundit që ti ke dhënë, që të krejt tjerë e kanë pa çka ke dhënë. Jo, duhet me dhënë fshehuras, jo, vëlla, Bibla thot hapuras. Okej? Kur ka qenë hera e fundit që ke shit shtëpinë? Ke shiti shtëpi? Po s'kam hala shtëpi për vete. Po atëherë çfarë po flet? Domethënë, hala s'ke arrit një nivel që kanë qenë ata të parët. Krishterët e parë çfarë niveli kanë pas në besim. Te Mateu 5:20 thot kështu Jezusi. Unë po ju them, nëse drejtësia juaj nuk është më e lartë se ajo e skribëve dhe farisejve, ju nuk do hyni fare në mbretërinë e qiejve. Ju nuk do hyni fare në mbretërinë e qiejve. Unë e shikoj këtë në këtë mënyrë, thot drejtësia e farisejve ishte në një nivel caktuar, apo jo? Me vepra, ata gjithçka bënin me vepra.
Edhe Jezusi thot, drejtësia juaj du ta tejkaloj drejtësinë e tyne. Tani nëse ata jepnin të dhjetat e gjëra më të vogla, imagjinoni drejtësia e besimtarit të krishterë si duhet jetë. Nëse ata e kishin këtë lloj drejtësie, Jezusi thot, e juja duhet jetë edhe më e lartë. Pse? Se do ta bëni me një zemër të përkushtuar, me një zemër që e do Perëndin, me një zemër të përulur, siç i pëlqen Perëndis, haleluja, jo me detyrim, jo të mërzitur, nuk do t'i japim Zotit të mërzitur, por do t'i japim me gjithë gëzimin që ai na ka dhënë në fakt gjithçka që kemi. Ne jemi mirënjohës apo jo? I japim Perëndis me mirënjohje gjithçka që ai ka thënë në fjalën e tij që t'i japim. Haleluja. Haleluja. Mirë. Unë besoj që e dhjeta është standardi minimal i dhënjes në jetën e një fëmije të Perëndis. Është niveli minimal i dhënjes. Por besoj që nuk është me detyrim, sepse atëherë do e prishte rregullin e drejtësisë Perëndis, që vetë fjala e Zotit na mëson. Bibla pra na mëson që t'japim me gëzim, dhe nëse nuk japim me gëzim, atëherë Perëndis kjo nuk i pëlqen, sepse Perëndis i pëlqen vetëm dhuruesi i gëzuar. A je ti një krishter i detyruar të japësh të dhjetën? Apo je ti një krishter i privilegjuar të japësh të dhjetën? Krejnë varet si e shikon ti. Kjo është mes teje dhe Perëndis. Dhe unë besoj që vetëm kjo lloj dhënie që ne e shikojmë si privilegj, kjo është e pranueshme në sytë e Zotit. Ne kemi vite, Miranda dhe unë kemi vite që kemi tejkaluar 10%. Ajo është gjëja, ka vite që jemi larg 10%. Tani jemi mbi këtë, kemi kaluar dhe 20%, lavdi Zotit, kemi kaluar dhe 30%, kështu që nuk po e them këtë për tu mburur, thjesht po e tregoj si një shembull që ka njerëz që japin më shumë se sa ne, por dua të them që 10% është gjëja më e vogël, minimalja që ne mund t'i japim Perëndis. Po Perëndia dëshiron që ne të bëhemi bujar, të bëhemi si është ai. Ky është qëllimi i dhënjes, që neve të ushtrohemi në bujari. Dhe nëse nuk ka diçka të rregull, është sikur ti thuash dikujt, a do të bësh një njeri lutjes? Njeri lutjes nuk bësh vetëm me një lutje. Ti bësh njeri lutjes ku lutja bëhet pjesë e jotja. A do të jesh njeri bujar? Njeri bujar nuk mund të bësh thjesht me një dhën. Po kur bujaria bëhet pjesë e rregullt e jetës së, atëherë njerëzit më thonë që ky është njeri bujar. Pse? Sepse ka një rregullsi në dhënje. A do të jesh një adhurues? Nuk bësh adhurues thjesht se këndon një këngë. Po kur adhurimi bëhet pjesë e jetës tënde, atëherë ai është një adhurues i Zotit. Dhe Perëndia dëshiron që në çdo virtyt që ai ka, ne të bëhemi pjesë, edhe ajo të bëhet pjesë e jona. Edhe bujaria është qëllimi i dhënjes, që ne të ngjasojmë karakterit bujar të Perëndis. Nuk është se Perëndia ka nevojë për lek. Perëndia s'ka nevojë për asnjë nga të dhjetat tona ose ofertat tona. Po Perëndia dëshiron që fëmijët e tij të jenë bujar ashtu siç ai është. Edhe Perëndia dëshiron ta reflektojnë Perëndin edhe në këtë virtyt të bujarisë. Haleluja. Pastaj se si ato do përdoren, kjo është një leksion tjetër, por Perëndia dëshiron që me financat tona ne t'i japim lavdi atij. Lavdi atij. Haleluja. Dhe kjo është vërtet një gjë shumë e mirë që ta kemi si pjesë të jetës sonë, që t'jemi besimtar që rregullisht japim atë çfarë i përket Perëndis, sepse shumë bekime të tjera do vinë vetëm për shkak të kësaj. Flas në anën financiare. Haleluja. Howard Dayton është një shkrimtar që flet për financa, thotë, dhënia nuk është diçka që Perëndia ka caktuar që të marrë lek nga ne, por është mënyra se si ai e lartëson njeriu që të bëhet si biri i tij Jezusi. Haleluja. John Wesley ka thënë, parat nuk qëndrojnë gjatë me mua. Do të digjeshin po të bënin këtë. Unë i dhuroj sa më parë që të kam mundësi që ato të mos zënë vend brenda zemrës sime. Dhe John Wesley njihet si njeriu që ka dhënë miliona për mbretërinë e Perëndis. Kur ai ka vdekur, ka lënë vetëm një lugë që ka përdorur, edhe e ka lënë gjithë kishën metodiste, që është pothuajse në krejt botën.
sepse gjithçka që ka pas e ka dhuruar që kisha të eci përpara. Haleluja. Dhe ne kemi pas privilegjin të shkojmë tek shtëpia ku ai ka jetuar në Londër, edhe kemi parë, domethënë, vendin ku ai lutej, karrigën ku e lexonte Biblën, një shtëpi shumë e thjeshtë ku ky shërbitor i Zotit ka jetuar derisa ka ndruar jetë. Por kisha gjigante. Shtëpia e vogël, kisha gjigante. Dhe jo vetëm në Londër, por kudo në botë kisha metodiste, ka qenë një prej zgjimit frymëror që Zoti ka sjell në botë, ka qenë përmes John Wesley dhe predikimeve të tij. Ne mund të jemi si John Wesley. Ne mund të jemi si Jezusi fillimisht, amen, që jetoi një jetë plot me sakrificë, amen, sepse ne atë ndjekim. Zoti nuk më na thotë që jepni që ju të pasuroheni, jepni që të bëni si mua, thot Jezusi. Amen. Ky është qëllimi i dhënies, që të bëhemi më shumë si Perëndia, të bëhemi më shumë si Jezu Krishti. Amen. Dhe qëllimi nuk është të bëhemi të pasur. Amen. Edhe pse Perëndia në hirin e tij mund të zgjedhë disa të krishterë që të bëhen shumë të pasur, por ky nuk është qëllimi i dhënies. Amen. Dhe qëllimi i dhënies nuk është, le të themi, Jezusi vetë ka praktikuar dhënien, por nuk e ka praktikuar që të bëhej i pasur, edhe pse Jezusi ka qenë personi më i pasur në univers sepse është pronari i gjithçkaje. Por thjesht stili i jetës së tij tregonte që ai nuk jetonte në luks, jetonte me të mirat që Zoti jepte çdo ditë. Amen. Kështu që edhe kjo është thirrja për ne, të jetojmë në thjeshtësi si Krishti jetoi, por të praktikojmë bujarinë, që njerëzit na njohin si njerëz bujar, që japim për nevoja të ndryshme, që japim Zotit, por japim edhe njerëzve për nevoja të ndryshme që ata kanë. Haleluja. Amen. Mirë, lavdi Zotit. Besoj që jeni inkurajuar, besoj që fjala e Zotit ju ka sfiduar, ju ka nxitur, ndoshta mund të jeni njerëz që ende se keni marrë këtë vendim që unë do t'ia adhuroj Zotit Perëndis tim të dhjetat e mia dhe ofertat e mia me gjithë zemrën time. Ndoshta se keni marrë këtë vendim, ndoshta tani është koha që mund ta merrni këtë vendim, që thonë Zotit, po Zot, unë po e dëgjoj fjalën tënde, e kuptoj që kjo është e jotja dhe unë nuk dua ta vjedh, unë dua ta jap, sepse ty të përket gjithçka që unë kam. Edhe ti këtë vendim do ta marrësh në zemrën tënde, nuk është që dikush do ta marrë për ty. Por nëse je në këtë pozitë që ke vite i krishterë dhe akoma se ke marrë atë vendimin që po e jeta i përket Perëndis, atëherë Zoti po të flet ty, që ta dish që është diçka që i përket atij në fakt, edhe ai dëshiron që të bekoj ty kur ti e ndjek fjalën e Perëndis. Haleluja. Kështu që nëse je në atë pozitë, nëse je një dhurues i rregullt të dietave dhe ofertave, haleluja, lavdëroj Zotin, sepse ti e din se çfarë impakti ka ajo në jetën tënde financiare, në financat e familjes tënde, ti e din. S'ka mundësi mos me ditë kur ti jep dietat, s'ka mundësi mos me ditë çfarë impakti kjo ka në jetën tënde financiare. Haleluja. Po edhe nëse je i rregullt, unë thjesht dua të kujtoj që ekziston rreziku, se e kam dalë një herë këtu me Mirandën, që ekziston rreziku që ti kur ti merr të dhjetat, edhe vendos që t'i japësh të dhjetat, ekziston rreziku që të mos e bësh me besim. Po ta bësh thjesht, është diçka që do t'i jap Zoti dhe Perëndia nuk e pëlqen as këtë. Perëndia nuk do bindje pa besim. Perëndia nuk do bindje pa zemër. Zemra duhet të jetë gjithmonë aty kur ne i japim Zotit. Dhe duhet ta shpallim të Zot, faleminderit që ti ma ke dhënë këtë dhe unë e jap me besim dhe unë të falenderoj ty Zot, që ti je burimi i kësaj. Dhe kjo i pëlqen Perëndis. E jap me gëzim Zot, nuk e kam me detyrim këtë gjë. Sepse nëse e bëj me detyrim prap nuk e marrim bekimin e plot. Zoti dëshiron që këtë bindje ta bëjmë me një zemër të gëzuar. Okej? Secili prej nesh mund të kalojmë situata të ndryshme financiare dhe nganjëherë mund të jetë më shumë sakrificë të japësh të dietën këtë muaj, ose mund të jetë më sakrificë muajin tjetër, por nëse ti e bën me gjithë zemër, Perëndia do gjejë mënyra për të sjellë bekimin tek ty. Perëndia do gjejë mënyrat për të sjellë atë çfarë ti ke nevojë në kohën e duhur. Haleluja. Kështu që më ndihmoni, do ta marrim ofertën dhe të dhjetat. Besoj që kemi ardhur të përgatitur në zemrat tona për këtë gjë, si gjithmonë që praktikojmë këtë në kish, ne vim të përgatitur, kemi dëshirë të nderojmë Zotin me dhënat tona, me dietat tona, me ofertat tona. Le të ngrihemi në këmbë, le ta falenderojmë Zotin. Haleluja. Po Zot, ne të falenderojmë ty, o Zot, për fjalën tënde, Zot. Faleminderit Zot që
Ti na mëson o Zot, haleluja, përmes Abrahamit o Zot.